Ky është rast i ndihshëm, kemi të bëjmë me një grua 35 vjeçare, e cila ka shku për të marrë shërbime somatologjike dhe ka gjetë vdekjen, në rrethana tash të paqarta ende. Të martën e 4 të gushtit, 35 vjeçarja Leonora Shala kishte humbur jetën në ordinancën doktorat pak minuta pasi mori anestezionin lokal në përpjekjen e saj për të hequr një dhëmb. Detajet të rëndësishme dolën në shash pas dikjes së saj, si dhe fakti se ordinanca doktorat në cilën ndodhi rasti ishte e licencuar si ambulancë specialistike për ginekologji e jo stomatologji. Por pavarësisht këtyre fakteve, edhe pas 5 muajsh ende nuk ka lëvizje nga ana e gjykatave për këtë rast. Avokati Meshar Selimaj përfaqëson familjen e Leonorës në këtë proces gjyqësor dhe ka treguar se përveç deklaratave të familjes që janë marrë edhe të pandehurit në polici, ende askush nuk është ftuar nga prokuroria apo gjykata për këtë çështje. Ndërkaq ka bërë të ditur se aktakuza ende nuk është finalizuar, kjo nga se raporti i autopsisë është dërguar jashtë Kosovës. Është fazë hetimore, prokuroria e ka mundësinë ligjore që t'i ndërmer disa veprime, prej cilave disa dhe i ka fillu, dhe tashtë po presi marrë në pyetje apo intervistimin në prokuritët pandehurit i cili duhet bëhet. Kemi intervistimet të cilat janë bërë në polici, palet i kanë dhenë dëshmit e tyre, deklaratat e tyre, janë nënshtru atyre procedurave atje, dhe kur shtërohen këto në prokurori dhe marrja e raportit të autopsis, atëherë besoj që do të kemi një rrumbullakim të kësaj çështje me ngritjen e aktakuzës. Megjithse, si kemi bërë në DNI nga ana e prokurorisë, disa prej analizave janë dërguar jashtë shtetit përmes Institutit Mjekësisë Ligjore, sepse Kosova nuk ka pasur mundësi që t'i ofrojë ato akt ekspertime, dhe nuk e dim kohën se sa do të zgjasim, druhem se mund ketë zgjatje për shkak se institutet e jashtme marrin kohë që të zhvillojnë ato ekspertime. E që nga tetori i kaluar, Karagja është liruar edhe nga paraburgime, me 7.000 tetor të vitit të kaluar, Gjykata Supreme e liroi atë, duke ia ndërprerë masën e paraburgimit, pasi vlersoi se nuk ka rrezik të prishjes së fakteve nga ana e tij. Në vendimin e gjykatës së shkallës së parë për vazhdimin e masës së paraburgimit, që i vjen pas mbajtjes së afatit prej 30 ditëve, gjykata shkallës së parë dhe e dytë kanë lënë në fuqi, domethënë shkalla e parë gjithsesi ka marrë vendim për vazhdimin e masës së paraburgimit, shkalla e dytë apo gjykata e apelit e ka mbajtur në fuqi atë vendim, ndërsa me kërkesë për mbrojtje të lishmërisë, të cilën i është drejtuar vetpala e pandehur, gjithsesi mbrojtësit e tyre, është dërguar në gjykatën supreme dhe e njëjta e ka provuar kërkesën duke i liruar të njëjtit nga çdo masë sigurie përkatësisht nga masa e paraburgimit, dhe në atë vendim është konkluduar pra se nuk ka rrezik të ndikimit në provat materiale dhe personale. Sipas Selimit, fakti se i dyshuari Karagja ende nuk është intervistuar nga prokuroria tregon se gjykimi mund të zgjasë deri në 3 vjet. Ligjërisht, hetimet që i atribuohen me ligj me kodin e procedurës penale të parashikuara prokurorit i ndërmerr deri në 2 vite. Tash me kodin e ri të procedurës penale, i cili ka një fuqi, tash para disa muajve, me kërkesën e tij mund ta zgjat domethënë deri edhe 1 vit, që i bie gjithsej në 3 vite dhe atë kërkesë mund t'ia parashtroj gjyqtarit të procedurës paraprake përjashtimisht kur kemi të bëjmë me grumbullimin e shumë prova materiale dhe personale, siç është dëgjimi i dëshmitarëve. Por këtë vonis, si pas avokatit Selimaj, po e nga dalsan edhe mungesa e rezultateve të raportit të autopsis. Unë mendoj se prova kryesore që e vonon këtë çështje për të ngritur aktakuza mund të jetë sipas mendimit tim raporti i autopsis. Gjithsesi ato analizat të cilat potencohen se kanë shkuar për të ekzaminuar jashtë Kosovës. Dhe kurse sa i përket procedimit të dëshmitarëve, të palëve të cilët gjenden këtu, ato mund të kryhen shpejt, nuk është ndonjë çështje e komplikuar. Megjithsesi, sipas tij, është diçka tjetër që e brengos më shumë se sa vonesa e autopsisë, është fakti se gjykatat nuk i marrin me seriozitet rastet e tilla dhe këtë e dëshmojnë proceset të tjera të ngjashme që kanë ndodhur në Kosovë. Trajtimi pandërgjeshëm mjekësor në Kosovë ka pas rastet shumë të cilat janë zgjat edhe stërgjat me vite, po shpresoj që kërë rast nuk do të ketë fatin e njëjtë si kur me ato të atyre, bile ka rast në praktikë në Kosovë, në Republikën e Kosovës, pra që bile edhe janë parashkru veprat penale dhe nuk kanë arrit as me marrë dënim, as
do më thënë, a gjykim dënues, as liruas të pandehurit. Dhe këto është frika e palës së dëmtuar dhe imja si përfaqësues i palës së dëmtuar apo përfaqësues i autorizuar i palës së dëmtuar në këtë rast. Unë besoj që prokuria do të ndërmarrë veprimet në njërë profesionale me ato që ka mundësi, me ato që din, me ato kapacitetet që kanë dhe do të na shpijë në një rezultat i cili nuk do të lëndoj askën në procedurë. Selimaj nuk dëshiron të lëshohet nëse ka të drejtë Karaxha të vazhdoj profesionin ose jo, pasi sipas tij, kjo varet nga Ministria e Shëndetësisë dhe Inspektoriatit. Sa i përket çështjeve administrative ku hynë në funksion apo në domenin e Ministrisë së Shëndetësisë apo Inspektoratit Shëndetësor, ata i kanë kompetencat e tyre bazuar në ligjin fuqishëm që t'i ndërmarrin veprimet e duhura, ndërsa sa i përket procedurës penale, si dënim plotësues parashihet edhe ndalimi i ushtrimit të profesionit apo veprimtarisë, por në këtë rast duhet me një aktgjykim, duhet merret një vendim i cili duhet të jetë i formës prerë që të zbatohet. Prandaj këto janë dy segmente apo dy drejtime të ndryshme për të cilat nevojitet të interpretim i duhur, sa i përket procedurës penale sipas mendimit tim nuk e ndalon. Nuk e ndalon, sidoqoftë mjek, somatologu, të gjithë pra i nështrohen një ligje, i nështrohen disa regullave të cilet kontrolohen edhe zbatohen për Ministrisë Shëndetësisë dhe ata janë personat kompetent që të marrin veprimet e nevojshme në basë ligjit. Si pas e limajt, ky rast, cili ti referuan si trajtimi pandërgjatshëm mjekësor, është vepër penale komplekse nga se marrë shumë kohë në grumbullimin e gjetjeve.